Shoqëri, vazhdojmë ende, dhe me të drejtë, sepse nuk mund të çliroemi, nuk vim nga një shoqëri ku është konsoliduar fjala e lirë dhe pluralizmi dhe demokracia prej 50 vjetësh. Vim nga një shoqëri që detyrimisht vim nga një ish regjim diktatorial dhe ne vazhdojmë ende sot e kësaj dite, dhe këtu përfshi dhe veten time, sigurisht të parin, që gjithmonë godasim dhe drejtohemi tek jemi të marrë peng nga kulti individit. Ne duhet kuptojmë që nuk është vetëm kreu i shtetit që duhet bëjtë, se qëfar të bëjmë? Zhe i shikoje, do më thënë, leta shojmë, është një kryeministër që ka shumicën në kuvend, dhe jo majorancën parlamentare, se s'duat përdor latinizma, për hirtë gjuhës Shqipe, pra ka shumicën në kuvend. Dhe me gjithatë del vetë dhe zgjith probleme, del vetë dhe digjon, del vetë dhe meret me gjithë shka, qëfar të bëjmë në fund? I bjetë të jetë 18, duhet bëjtë 18 sozimë, kuptohë? Jo, jo, mere! Në anglisht, në anglisht, në anglisht, në anglisht, në anglisht, eja në vendin tim, eja në vendin tim, ka argument, falemdej, da erdi ka argument, Jo shije, sikur të shije. Gjithë legjitimitetin e kanë. Po ti shije. Do të thënë, ishte shumë e bukur. Çfarë bëjmë atë? Me fjalë gjithaj bën vetë, është vërtet. Po, po, po. Detyrohet të bëj vetë. Dhe ke dy goditje. Onda i Ramës, po nuk është organizuar. Dhe ke dy goditje. 30 sekonda. 30 sekonda e mbarova. Onda i Ramës për gjithë Shqipërinë, Onda i Veliajt për Tiranën. Dy njerëzit që punojnë më shumë. Dhe detyrimisht, këta njerëz punojnë, patjetër mo. Do i kërkosh edhe më, edhe më, edhe më, edhe më, edhe më.